Në fund të këtij viti, dua t'i them dy fjalë. Për mua them se ka qenë shumë më i mirë se që prisja, sidomos në fillimet e podcastit, ku dhe vet isha skeptike se po ecja kundër rrymës, duke bërë një zgjedhje profesionale që ndoshta nuk do të gjente vëmendjen e publikut të bombarduar me gazetari agresive. Por ja që publiku i Tirana Post u shtua edhe më shumë, brenda dhe jashtë kufive. Këtë vit s'kam dëgjuar vetëm të ftuarit e mi, por dhe ndjekësit. Ata më shumë nga të gjithë e kanë inkurajuar këtë podcast. Faleminderit nga zemra të gjithve. E vlerësoj çdo klik, çdo postim që bëni, share apo comment. Për të gjithë të ftuarit e mi që më thanë po dhe bën shumë mirë, faleminderit për besimin dhe për atë që bëni për veten dhe Shqipërinë. Një prej tyre nuk është më mes nesh. Vjosa Berisha, e cila do më kujtoj gjithnjë se jeta duhet jetuar me zemrën plot e shpirtin optimist, si që ajo. Nuk jemi për gjithmonë këtu. Ndaj ta kursejmë pak fjallën e keqe për njëri tjetrin. Të shohim punën tonë pak më shumë. Unë, ju uroj të gjithve një fund vit special. Faleminderit. Faleminderit sidomos çunave të Barakës, gocave të Tirana Post, Zenit dhe Fabiolës, Xhenit, Teatrit Turbina, Bankës Kredins. Gëzuar.